Unë qëjme ke led, jam me origin në Shqipria në një shtatë afrërsekës, në Vosel. Jam refugjat në Greqi që kur isha 4 vjeç, tani jam 24, 20 vite në Greqi. Kjusha është gjendja në Greqi, kemi shumë shqiptar. Tani jemi imigrant të the second generation. There, kemi dim të lafosim shqipen të shumëtët, po dim shqipen që lafos për në jetën të çdo ditshme, për shembull, ku vajte, çfarë të blesh, të ble këtaj, kjo shkalove ditën, gjera të thjeshta, kur është për të kemi muhabete për më akademike, kemi të tjerë probleme. Ky ishte edhe the reason për mua të vi këtu, se dua të merre me të bëjmë gjytar në Ballkane, edhe ishte një çans i mirë të mësoj më mirë gjuhën shqipe, të lafosh me njerëz që kanë të llojtën e ndër me mua, të bëhen ballkanolog. Tashi unë në shtëpi kemi një lafos greqisht me mamin, kurse shqip me babin. Jo pse mamia është greke, po me që mamaja ime punon në shtëpi greke, edhe ka zhvilluar më tepër gjuhën sa babai. Kurse babai, me që punon vetëm me shqiptar, nuk kishte nevojën këtë lafos greqisht. So, është më letë të lafos greqisht me mamin, kurse shqip me babain. Kjo ndodhë në të tëra familje shqiptare në Greqi. Prindrit që bërën puna që duheshte të vinin në të lafosni me greket, kanë zhvilluar gjuhën greke edhe është më letë për ata të lafosin. Edhe kurse prindrit që punuan me njerëzër që janë nga Shqipëria, nuk kishin nevojë dhe prandaj nuk e zhvilluan. Tashi, shikoj edhe në prindër trim kanë anëruar shumë fjalë greke, shqiptare, edhe përdorin fjalë shqiptare, për shembull kur vem në pushime në Shqipëri, edhe duhet të lafosim me gjyshrat që nuk din, i kanë shumë problem të thojnë ata që duan, sepse thonë fjalë greke, një kanë më letë.